Resortet, hotelet dhe restorantet të cilat nuk do të respektojnë protokollet e sigurisë të miratuara nga Ministria Shëndetësisë, rezikojnë gjob nga 700.000 lekë deri në mbyllje të aktivitetit. Propozimi i qeverisë u miratua nga Komisioni i Ligjeve, ku diskutua ndryshimet që do të bëhen në aktin normativ të Këshillit të Ministrave. Ne propozojmë që nëse strukturat që ofron veprimtari turistike në zonën e plazhit nuk i respektojnë protokollet higjeno-sanitare, të penalizohen me një gjobë që shkonë në vlerën e 700.000 lekë. Dhe në rast se ky veprim, pra veprimi i mos lejuar, mos batimi protokollit, përsëritet, masa të shkoj deri në mbyllje të veprimtarisë. Ka qenë një propozim i diskutuar edhe në Komitetin e Ekspertëve dhe që i ka propozuar Ministrisë së Shëndetësisë së bashku Ministrinë e Brendshme të propozojnë këtë ndryshim në aktin normativ. Miratimi vjen në një kohë kur sapo ka filluar sezoni turistik, i cili është më i vështirë që po përballen operatorët turistik për shkak të pandemisë. Për këtë, deputetët kërkuan që të nisë një fushat informimi për operatorët për gjobat që rrezikojnë nëse nuk respektohet protokolli i sigurisë.